Këngëtari njohur Sinan Hoxha dhe bashkëshorti e tij Andrra janë një ndër çiftet më të komentuara të showbizit shqiptar. Edhe pse me një diferencë shumë të madhe mes njëri tjetrit, mosha duket se nuk ka ndikuar as pak në lidhjen e tyre, tashmë ata janë prindër të dy fëmijëve. Sinani dhe Andrra janë prindër të dy djemve të mrekullueshëm. Një vit më parë, ata u bekuan me djalin e dytë. Lajmin e bëri vetë të ditur Sinan Hoxha, duke bërë një postim, gjithashtu duke treguar dhe emrin e djalit të dytë, Ajan. Andrra dhe Sinani duke që kanë krijuar një familje të shëndosh dhe shumë të lumtur. Ata shihen mjaft të lumtur bashk në çdo paraqitje. Sinan Hoxha është një ndër këngëtarët më të dashur për publikun shqiptar. Sado që koha kalon, Sinan Hoxha do të mbetet një legjendë për publikun shqiptar. Të gjithë t'i këndoni Majanit, princit Andrrës dhe Sinanit, ja da, e ka që vjen të neqa. Ajan u bëpë se dhe në qindë shpirt, zotit bekofte dhe mami dhe babi shopëshe gjithë jetën, ëngjëjt e tu mbro. Don't you